Në 8 vite, Edi Rama e shëndroi Shqipërinë në një vend të shkret për të rinë dhe profesionistët. Për shkak të keqeverisjes 8 vjeçare, vendet e punës u mbyllën për shqiptarët e shqiptarët u larguan masivisht. Edi Rama zgjodhi që t'i ndajë paratë dhe pasurinë e vendit me një grush njerëzish, duke vrarë shpresën se në këtë vend secili mund të ndërtojë një jetë të qetë e një të ardhme të sigurt. Edi Rama ka dështuar për 8 vite dhe e ka lënë Shqipërinë në vend numëro dhe nuk mund të sjellë ndryshimin që i duhet vendit për të pasur sukses dhe nuk mund të sjellë asnjë përmirësim e asnjë ndryshim për jetën e shqiptarëve. Ndryshimi që ne kemi nevojë është një qeveri që kujdeset për ju, që kujdeset që pagat jenë më të larta, që kujdeset që shteti të sigurojë më shumë vende pune, që ju të keni shërbime më të mira shëndetësore, që të keni arsim më të mirë për fëmijët tuaj. Qeveria duhet të garantojë që vendi yt të jetë më i mirë në mënyrë që fëmijët tanë të mos ikin, të mos largohen e të ndërtojnë të ardhmen e tyre këtu. Për të pasur sukses, ne duhet së pari të largojmë Edi Ramën, së pari duhet largojmë qeverinë me cilën kemi ngelur për 8 vite në vend numëro. Nuk ka fare rëndësi se kush është i pari në listën e Edi Ramës e kush është pjesë e listës e Edi Ramës. Ajo që ka rëndësi është se problemi kryesor i Shqipërisë është Rama dhe pa larguar atë nuk do të ketë asnjë ndryshim. Lajmi i mirë është që qytetarët e kanë kuptuar këtë, që shqiptarët e kanë kuptuar këtë. E shohim me entuziazmin çdo ditë në rrugë, e shohim në çdo takim, shohim bizneset që na presin dhe mezi presin ditën për ta larguar Edi Ramën. Na e thonë qytetarët në çdo takim, në çdo cep të Shqipërisë, në çdo rrugicë, në çdo derë që ne trokasim. Shqiptarët e duan ndryshimin. Qytetarët shqiptar duan një qeveri të re që kujdeset për ta. Ata janë të lodhur nga premtimet boshe që s'u arritën kurrë, nga riciklimi të njëjtave fraza e shprehje në 8 vitet e fundit, të cilët të gjithë e dinë që nuk do t'i mbajë, se nuk i kanë mbajtur deri më sot. Është koha për ndryshim.